katregjet cilat janë në, në oligopole, janë qartësisht oligopole. Mirë ose keq, legislacioni nuk e ka, nuk e ndalon këtë. Tregu i telefonisë celulare për shumë është aktualisht një, një duopol. Është një nga rastet e ralla në botë. UK, Mbretëria e Bashkuar, ka vetëm 3, ka 64 milion banorë dhe ka vetëm 3 operatorë celular. Kur ata kaluan nga 4 në 3, autoriteti britanik i konkurencës e ndaloi kalimin nga 4 në 3 dhe kompanitë e interesuara quan çështjen në gjykatën e Luksemburgut dhe gjykata e Luksemburgut tha ju nuk mund të ndaloni të drejtën për të bërë biznes në këtë rast për sa kohë që ata marrin përsipër të ruajnë disa elemente të konkurencës.